se ka në shantazh nuk ekziston në Po ti duan. Shiko, nëse ti je jetuar për një çështje, nuk ndodhet vetëm në Teams, ndodhet edhe në ca dokumenta të tjera, kështu që nuk mund ti bësh shantazh se nuk e largon. Po ka një element në një por çështja kryesore. Shiko, bregu çfarë duaj që si duan askujt. Jo, duan. Jo, do thoja tjetër gjë. Historia e krimit të një autor vrasje, i dyshuar si autor vrasje, është arrestuar në Republikën e Shqipërisë dhe ka ngritur pretendimin dhe ka thënë që unë ato ditë që ka ndodhur vrasja kam qenë në Itali. Sistemi Teams atë e bën të papajshëm. Absolutisht, më ndërhyrje të tilla në porancinë ndërhyrjes. Po kjo bëhet fjalë për një total. Shiko, krimi organizuar dhe korrupsioni mund të vazhdojnë për vite me radhë, edhe sikur të shtohen në Shqipëri, Shqipëria do të ngelet po këtu. Kjo historie e Teamsit është një shaka e rëndë për gjithë shqiptarët, sepse kjo na rrezikon një gjë shumë të madhe, atë që Shqipëria nuk mund ta humbi kurrë, që është liberalizimi i vizave. Me disa shaka të tjera të tipit të tillë, ne do ta humbim sepse liberalizimi i vizave u dha pikërisht kur ne ishim të besueshëm dhe bum sistemin Teams. Pa sistemin Teams ne nuk e merrnim kurrë atë liberalizim. Dhe është një çështje shumë madhore. Prandaj amerikanët u shqetësuan, ke parë ndonjëherë që të shkojnë te kryeministri nga ambasada dhe të bëhet publike dhe të shkojnë te ministri brendshëm pikërisht për një qëllim dhe ta bëjnë publike pse po shkojnë, sepse janë vërtet shqetësuar se si ti mund, sepse nuk e kanë vetëm me Shqipërinë, e kanë që ti mund t'i dërgosh në një moment të caktuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës persona me precedent penal, të cilët në Teams figurojnë sikur nuk kanë asnjë lloj problematike të caktuar. Dhe kjo është gjëja më e rëndë se edhe situata e krimit organizuar, edhe e korrupsionit, sepse kjo na rrezikon atë që të gjithë shqiptarët kanë një përfitim shumë të madh. Historinë e vizave të tyre dhe qarkullimin e lëvizjes së lirë. Se për çfarë i bëri çdo njeri për të hedhur dyshimet e veta, mund të nxjerrë nga shumë mënyra, por unë nuk do doja të nxitoja për të nxjerrë njërin prej tyre, sepse do të jetë shumë e vështirë. Ai mund të jetë futur aty edhe për një person të vetëm, i cili mund të ofrojë për një fshirje të një kalimi, siç tha Eugeni, një shifër jashtë zakonisht të lartë. Aq sa mund të jetë e barazbrefshme me 100 fish, 100 vjet pag si drejtues policie. Vetëm për një person të caktuar mund të bëj. Të gjitha qëllimet që preket Teamsi është i dëmshëm. Më i dëmshëm akoma është e gjithë historia kur kjo bëhet publike. Dhe një njeri që rrezikon dhe po ta shohësh është edhe shumë i ose është në akuzë, është në presionin ligjor tashmë, dhe thotë që e shpikën mediat. Nuk e shpikën mediat, ishin kolegët e tij që lajmëruan se në të kundërt dhe ajo që nuk shkoi mirë kanë përshtypje kur kanë marrë informacion, ka qenë një nga brenda sistemit, ka patur në një dorë të partnerëve tan ndërkombëtar të cilët kanë ndërhyrë me njërë në sistem dhe nuk i kanë lejuar kopimin deri në fund të 100% të dhënave. Kanë bërë diçka në ato moment, sepse ajo nuk mund të kopjohet. I gjithë ajo masë e madhe e Teamsit nuk mund të kopjohet, do dojë disa orë. Dhe mbi të gjitha, është vërtetuar që ky merë dy shokët e vetë dhe i fut në një... Ku shkon si? O, televizionet tona... Dy shokët dhe një ishte me precedent. Televizionet tona, të cilat janë publike, kur ti fton dy shok, do lajmërosh poshtë të kë do marrësh leje dikund, se nuk mund t'i futesh në një televizion i cili fundja fundit është publik, është për të gjithë kushdo. Integriteti institucionit është tjetër gjë. Dhe prapë ti duhet marrësh, mirë, prapë duhet marrësh leje, sepse ka një vëndëroje dhe qëllimin, dhe duhet lësh qëllimin pse po hyrë në këtë institucion. Jo të hysh në policinë e shtetit, merë dhe dy shokë, sigur po gjironë dhe tonë ka dhe shokët e ti. Apo që a ka ky? Po që shi nuk e kuptoj, është dhe në një, i rrezikon vëndit një gjë shumë të madhe. Aq sa se këto raportet e BE-s për korrupsionin dhe për krimin e organizuar, kanë që nga 97-a janë po të njëjta. Ka i qik përmisim gjdo vit, thot ka i qik përmisim lufta dhe vetëm kaq. Kjo na rrezikon jashtëzakonisht dhe na bën një dëm shumë të madh të gjithë si vend. Këto shakat me prekjen e sistemeve cilat, për të cilat ne jemi ende të besueshëm në Europë. Për këtyre sistemeve jemi. Dhe mos marrja seriozisht sigurisht dhe shohim do presim hetimet komisionin hetimor gjithashtu do të mesa duket do të mbledhemi prapë. Pastaj komisioni në publicitet